Mirëmëngjesi gjithëve. Sot do t'ju bëj një pyetje, por nuk e kam për vete fare, e kam për një shok, dhe është në kuptimin e parë e kam për një shok. Nuk e kam për vete. Kam një mikun tim i cili ka mbaruar mjekësinë, patjetër që ka mbaruar mjekësinë. Ka punuar disa vite në Tiranë. Është familjar, ka një fëmijë dhe po tenton të shkoj në një nga vendet e Bashkimit Evropian ose në Europë. Nuk është e thënë në Bashkimin Evropian dhe ka dy alternativa. Anglinë dhe Gjermaninë, sepse ka dëshirë të punoj si mjek. Pas shumë përpjekjeve të mia për t'i thënë mos ik, rri këtu, rri në Shqipëri, ai e ka ndarë mendjen. Te tani unë i kam premtuar atij që do bëj një video dhe do pyesim shqiptarët ku është më mirë, në Gjermani apo në Angli, për ta ushtruar profesionin e mjekut. Ai do t'i lexojë gjitha këto mesazhe, të gjitha mesazhet dhe pastaj don Zoti bindet ose nuk bindet. Se në fakt e kemi mjek shumë të mirë dhe është gjynat na ikin nga Shqipëria. Kështu që kontriboni çik dhe ju, ku është më mirë, në Gjermani apo në Angli? Të bësh detyrën e mjekut. Faleminderit.